E pasur me pyje dhe me liqene, Funari është një nga bukuritë më të radha të bashkisë Elbasan, por edhe të vendit. Sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri, bashkë me kryebashkiakun Gledian Llatja, kërkuan mbështetjen e banorëve të kësaj zone për të vijuar me investimet edhe për 4 vitet e ardhshme. Ne këtë vit do rregullojmë pjesën e parë të rrugës ekzistuese, bashkëpunime dhe me këshillin e qarkut. Brenda verës fillon puna për rikonstruksionin e pjesës kryesore që është pak problematike në Funar. Do vazhdojmë pastaj me projektin që kemi filluar me fondin shqiptar të zhvillimit për rrugën e re nga Dobaj. Ndërkohë, kemi ecur me investimet për ujësjellësin e Braneshit, kemi ecur me një sër investimesh të vogla por edhe të mëdha në Funar. Nuk I kemi bërë dot të gjitha ato që duhet bënin. Por ama kemi krijuar perspektivën e qartë të zhvillimit të Funarit. Funarin duam ta bëjmë një vend me ekonomi të qëndrueshme dhe ku të kemi një turizëm gjithvjetor. Qendra e informacionit që kemi bërë këtu ose infopointi që e quajmë ne, është një shembull shumë I mirë që ne duam ta bëjmë në të gjithë destinacionet tona kryesore turistike, edhe në Gjiner, edhe në Tregan, por edhe në Kalat Elbasanit. Një model I dhënies informacionit. Numri 2 I socialistëve theksoi se Bashkia e Elbasanit ka potenciale të mëdha. Ai u shpreh se 14 maj do të çimentoj bashkëpunimin mes qeverisë dhe bashkisë për të realizuar projekte transformuese. Dhe realisht siç është kjo bukuri sot, mund të kështu them do të jetë rezultati zgjedhor nga kjo komunë, apo jo? Kështu dëshiroj, kështu shpresoj. Në fakt Gledi I shpalosi shumë mirë të gjitha do të çka ka bërë dhe çfarë do bëjë. Dhe këtu edhe në njësin tuaj, Gledi po jep një vëmendje të veçantë, edhe duke promovuar shumë si një nga zonat që në të ardhmen do të ketë një fluks vizitorësh për të parë dhe këto bukuritë tuaj natyrore, për të kthyer në një vend që shumë vizitorë tuaj mund të vinë, natyrshëm që ka nevojë edhe për përmirësim të infrastrukturës dhe bashkë me Gledin po punojmë për planet të së ardhmes, siç bëm edhe energjinë elektrike që jam I bindur tashmë është shumë më mirë se çka qenë dhe ka qenë një nga ato kërkesat tuaja të kahershme dhe më vjen mirë që gjatë mandatit fundit të qeverisë së Partisë Socialiste edhe kjo gjë u realizua. Në fakt, Bashkia e Elbasanit është bashki që ka potenciale, është bashki e madhe, por një gjë do ta kemi parasysh për 14 maj, edhe për këto garat e bashkive. Sado të jetë I mirë kryetari I bashkisë, ai vetëm pa qeverinë shqiptare nuk I realizon dot gjërat. Kryetari I bashkisë Gledian Llatja u shpreh se gjatë këtij mandati janë bërë një sër investimesh të rëndësishme, që kanë krijuar një perspektivë të qartë zhvillimi për Funarin. Kreu I bashkisë së Elbasanit shtoi se në 4 vitet e ardhshme do të vijojë mbështetja për fermerët.